si një deputet, gjitha këto reforme i përshtesim, unë paktën personalisht, por dona dhe ca gjona që realisht në mungoj. Kushtet për çku normalisht parlament. Shkojmë parlament, në seancë parlamentare, dalim jashtë, gjejmë gjobën. Po kështu ka ndodhur edhe para 4 vjetëve. A ka mundësi me na u kriju një kusht që ne mos penalizohna, edhe të kryojnë kushte që deputet me pagesë, po ta paguin, ta kenë parkimin me pagesë që realisht edhe i ruhet makina, po edhe nuk penalizohet nga policia. Këtë kërkesë kam dhënë kryesi grupit, se vim në komisione, edhe në parlament atje që s'kena që se shojmë na ministra kryetar grupash, i sigurin makinat të mërend. Pjesa tjetër, letë marri gjobë. Ka fillu me sajmjerin, ka vazhdu me gjafen, edhe nuk vë di se kur po stabilizohen në deputet që mos bëna thys ligjit. Ka që kisha, falim derit. Fakt, është ndërhyrje me vënd. Paulin, hajde shkojmë bashkë në seancë në kamë të dy. Unë nga Kryeministria, bëjmë dhe rrugën bashkë, bëjmë dhe mobet. Edhe si sportista nga bërë mirë e që në këmë, po përsa ko s'ka mundësi parkimi për gjithë, për aqë ko gjobat janë isoj për gjithë, si deputet, si qytetar. Ndërkohë që unë e kam shumë seriozisht këtë, ne mund të bëjmë në këmë të gjithë atë rrugë, se s'është në i distancë shumë e madhe, edhe ju siguroj që marë flamurin i pari për ta qarë rrugën e parlamentit me këmë në dorë. Për... Paulin, në fakt, është diçka që e kam diskutuar në çështje organizative. Të lutem. E kam zgjedhur për gjithë, edhe për ju dhe për deputetët e Partisë Demokratike të LSI-s dhe të grupeve tjera parlamentare, me mbështetjen e kryetarit të Bashkisë Tiranës, çdo deputet që ka nevojë, se mund të ketë nga ata që nuk ka nevojë, do të parkoj në një parking privat ngjitur me parlamentin dhe sigurisht kjo çështje ka marrë një zgjidhje, sikurse më pas me punën që po bën Bashkia e Tiranës, është planifikuar më pas, brej vitit tjetër, që tek xhamia Namazjas janë 250 vende parkimi, të cilat janë parashikuara dhe për deputet. Për deputetët e Partisë Demokratike ju e dini që ata e kanë parkingun falas, sepse kanë marrë shqupin qyl, por edhe për ta kemi gjetur të njëjtën zgjidhje dhe të njëjtën modalitet si që po e gjenë për ju. Dhe ndërkohë jemi duke bërë përpjekje që dhe këtu në ku zhvillojmë mbledhjet e grupit, me të njëjtën frym dhe formul në bashkëpunimin me Bashkinë e Tiranës dhe me subjektet private që operojnë në sistemi parkimeve, të gjemi zgjidhje. Kjo e quaj të mbyllur dhe e fundit, Leonin e mërtuaj, të uroj Ilir Gjakollin për 55 vjetorin e ditëlindjes. Gëzuar Ilir, shëndet e mbarësi.